Në fund të vitit 2013, totali i kredive të cilat konsiderohen të humbura dhe bankat nuk kanë më shpresë për t'i kthyer, shkoi në 11.2% të portofolit të kredive. Aktualisht, gjithë sistemi bankar ka në total afro 1 miliard euro të cilat klasifikohen si hua në ndjekje, kredi në standard dhe kredi të cilat nuk mund të kthehen më, pasi kanë kaluar 365 ditë pa shlyer asnjë këst. Nisur nga kjo situatë, Ministria e Financave është duke përgatitur një projekt vendim, i cili synon fshirjen e kredive të humbura nga bilancet e bankave. Kjo pasi niveli huave me probleme në Shqipëri rezulton të jetë më i lartë në rajon. Niveli lartë i kredive të këqija ka bërë që Ministria e Financave në një takim me bankat e nivelit të dytë të diskutojnë fshirjen nga bilanci i kredive të cilat konsiderohen të humbura, por gjithashtu Ministria e Financave do t'i dorëzojë bankave të nivelit të dytë një listë me biznese të cilët janë kreditorë të këqij për shkak të borxheve që shteti i ka atyre. Ndërkaq bizneset garantojnë se çdo parë që do të vijë nga Ministria e Financave për një projekt ku financimi është marrë në formën e kredive, do të kthehet në bank. Siguroj që çdo sipërmarrës i cili trajtohet me kredi apo me borxhe, sepse ne kemi deklaruar që nuk ka vetëm sistem kredisht të këqija, ka edhe sistem të huamarrjes, apo siç është në gjuhën popullore sistemi fajdeve. Likuidimi që do bëjë qeveria, unë jam i sigurt që çdo sipërmarrës do të trajtohet bankës për të hequr ankthin, stresin që shoqërohet çdo ditë në mos likuidimin e kreditimit. Vetë bizneset kërkojnë që bankat të bëjnë publike llojin e sektorit problematik në pagesën e kësteve të kredive. Në këtë mënyrë do të kuptohet nëse ky nivel huash është krijuar nga borxhet e shtetit apo nga situata ekonomike dhe dështimi i planit të ndërmarrjeve. Aktualisht kreditorët më të këqij në Shqipëri janë sipërmarrësit, të cilët kapin 80% të shumës totale të huave me probleme.